Policia rrugore vijon kontrollet intensive në të gjitha akset rrugore të qarkut për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Kontrollet e shtuara kanë për qëllim evidentimin dhe ndëshkimin e shkelzve të kodit rrugor, që janë rrezik potencial për përfshirjen në ngjarje rrugore. Gjatë një jave, si rezultati kontrolleve të shtruara në kuadër të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke përdoru pajisje logistike moderne, njësu dhe nga denoncimet e qytetarve, janë arrestuar 4 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi mjeteve në mënyrë të parregullt. Janë pezulluar në total 8 leje drejtimi, nga të cilat 4 për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe 4 për drejtim të mjetit nën efektin e alkoolit. Kontrollet mësohet se vijojnë në çdo aks rrugor.